Po, Eni, me sa duke dhe shtyrë sërisht atër seanca. Po, seanca ardhshme do tjetë në datën 8, në orën 9, ku si pas gjykatës posaçme dhe gjyqtares Irena Gjoka, Zoti Berisha duhet të firmosë vetë fletëthirjen për praninë e avokatëve të ti, pikërisht në këtë seancë, ku është kërkuar revokimi i masës së sigurisë arrest në shtëpi, pasi si pas avokatëve të Zotit Berisha, që nga i moment, pra që nga 30 vjetori, ka ndryshuar edhe kushtet mbi bazën e cilës kërkohet, në fakt, ky ndryshim apo revokimi kësaj mase, ndërkohë që ditën e nesërme në gjykatën e lartë, po për Zotin Berisha, në dhomë këshillimi, do të shqyrtohet pikërisht kërkesa e parë, apo rekursi i parë që avokatet e ish kryeministrit, personën e tim, për dosjen e privatizimit e ish kompleksit Partizani, i dyshuar për veprën penale të korrupsionit të kryer në bashkëpunim, ka kërkuar pikërisht të kanë dorëzuar rekurs për masën e parë që është vendosur në muajin tetor për Zotin Berisha, atë të detyrimit të paraqitjes, mas të cilin Zoti Berisha në fakt nuk e ka zbatuar dhe në atë kohë në fakt gjykata e shkallës së parë dhe apelit e lanë në fuqi, por avokatët ju drejtuan pikërisht të gjykatës së lartë me rekurs ku kundërshtonin vendosjen e kësaj mase, pasi sipas tyre nuk ka qenë kushtet që duhet të vendosë kjo masë për sa kohë që Zoti Berisha nuk u pyet asnjëherë, me gjithse spak sa i takon dosjet e privatizimit të ish kompleksit Partizani, sipas tyre ka kryer më shumë se 2 vite hetime dhe mbetet për të parë se kush do të jetë qendrimi i gjykatës së lartë, nëse do të pranojë kërkesën e avokatëve apo do të lërë në fuqi apo do të rrëzojë pra kërkesën e tyre duke lënë në fuqi veprimet e spak por dhe gjykatës posaçme sa i takon masës së parë të sigurisë atë detyrimit të paraqitjes, ndërkohë që avokati Genz Gjokuta i konfirmoi pak më parë edhe kërkesën e radhës që avokatët do të kenë për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, duke paralajmëruar edhe fakte të reja të cilat sipas tyre do të publikohen lidhur me këtë kërkesë të tyre për përjashtimin e kësaj gjyqtare, të cilën e cilësojnë se është në konflikt interesi, pasi në vitin 1996 ajo është shkarkuar nga detyra nga Zoti Berisha, i cili në atë kohë ka qenë president i Republikës së Shqipërisë, njëkohësisht edhe kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë së kohës, dhe më pas 6 muaj pas shkarkimit, po me firmën e Zotit Berisha ajo është pranuar, ripranuar më saktë, sërish në sistemin e drejtësisë.